Po e bëjmë përpyqjen e para po, sot kam takim me emisarin evropian për balkonin perëndimor dhe për dialogun në midis Kosovës dhe Serbisë, sot Miroslav Lajçak. Të dielën kam pasur një telefonat gjysmëorshe me profesorin e lartë për politikë jashtme dhe sigurisë Bashkimit Evropian dhe zëvendës presidentin në Komisionin Evropian Josep Borrell. Dhe si vazhdimësi e asoj bizete të dielën, tash e kemi këtë takim të martën pas dite. Ndërkaq, sa i përket shpalljes së organizatave mbrojtja civile dhe krahu i saj, brigada veriore së organizatave terroriste, kjo është obligimi juni si qeveri i Republikës Kosovës, duke pasur parasysh informacionin që kemi pasur dhe veprimet e organeve tona të sigurisë, si dhe të gjitha të dhëna të cilat kanë pasur edhe inteligjenca e Kosovës, para se ta shpallim mbrojtjen civile dhe brigadën e veriut organizatave terroriste. Këtë e ka paralajmëruar në një konferencë për media ministri i punëve të brendshme zotëri Gjeral Sveçla, dhe vetëm pas disa ditëve ne e kemi bërë shpalljen e tyre organizata terroriste. Madje ai ka thënë në konferencë për media që do të kërkojnë nga qeveria. E ka bërë disa ditë më herët, të gjithë kanë qenë të njoftuar, por ju duhet ta kuptoni që unë vazhdimisht komunikoj e koordinohem me faktorët ndërkombëtar, por mua më duhet patjetër ta respektoj dhe zbatoj ligjshmërinë dhe kushtetueshmërinë në Kosovë. Po mos t'i shpallnim organizata terroriste, do të bënim shkeli. Andaj, nuk është zgjedhje e jona shpallja e tyre organizata terroriste, po duke pas parasysh informacionin që kemi pasur dhe infrastrukturën tonë ligjore e rendin kushtetues, ka qenë obligim një vendim i tillë qeveritar.